Me urdhër të Ministrisë së Bujqësisë, asnjë anije flotës së peshkimit në Durrës nuk është lejuar të dalë në det nga policia deri në pajisjen me sistemin e lokalizimit Blue Box. Vendimi ka ardhur nga Qendra Operacionale Ndërinstitucionale Detare Durrës, pas zhdukjes së anijes Çelebia 2 nga ujërat territoriale shqiptare. Vendimi menjëhershëm i aktivitetit peshkimit ka sjell edhe reagimin e peshkatarve, të cilët janë ngritur në një protest. Sipas kryetarit të shoqatës së peshkatarëve Klodian Katipi, vendimi ka sjell bllokimin e furnizimit të tregut vendas me peshk, por nga ana tjetër dëmton rënd sektorin. Asnjë anije nuk e ka kundërshtuar, asnjë pronar, biles kërkesat anije mund të jenë nga 2 dhe nga 3 herë, duke kërkuar një sistem që të pajiset anija me sistemet e Blue Box-it dhe ato anije që i kanë jashtë përdorimi sepse kanë skadu. Ky mund të jetë tenderi i tretë ai katërt i cili do zhvillohet për mundimin e Blue Box-ave të ri. Atëherë na lidhi dyshime të arsyeshme që është një rast i pasur korruptiv. Sektori i peshkimit është shumë i rëndësishëm për qytetin bregdetar të Durrësit, i cili ndodhet në pikun e sezonit turistik, ku kërkesa për prodhim e deti është e lartë. Peshku është një ndër produktet kryesore në këtë bazë në këtë sezon, edhe normalisht efektet vinë zinxhir, si ke pjesa flotës, ke pjesa tregtimit, ke pjesa e restoranteve, kështu që nuk është diçka që është e kufizuar këtu edhe nuk... Në qytetin e Durrësit, me peshkim siguron jetesën rreth 2000 familje.